Sezoni turistik dhe kthimi i emigrantëve pranë familjeve për pushimet verore ka bërë që policia e Fierit të hartojë një program të posaçëm masash për disiplinimin e trafikut dhe ruajtjen e rendit dhe qetësisë. Në bazë të këtij plani masash, policia rrugore ka arritur shkallën e kontrolleve në segmente të rrugore dhe ka shtuar numrin e penalizimeve ndaj personave që shkelin rregullat e qarkullimit. Vetëm gjatë 15 ditëve të para të muajit korrik, nga ana e uniformave blu janë vendosur rreth 1000 gjoba, ndërkohë që janë bllokuar 35 automjete. Sipas shefit të qarkullimit rrugor Artan Osmani, policia e qarkullimit ka shtuar prezencën në rrugë duke ndërmarr kontrollet të përbashkëta me policinë e rendit. Në zbatim të planit masave të drejtorisë policisë qarkullit Fier dhe të komisatit policisë trafikut rrugor në bashkëpunim dhe me patrullat e përgjithshme, janë marrë masat në këto zona turistike, siç kemi zonën Semanit, të Divjakës, zonën turistike të Bylësit, ku kemi shtuar patrullimet. Po vetëm për këto 15 ditë mund të flasim që janë vendosur rreth 1000 masa administrative për shkelje të ndryshme të qarkullimit rrugor. Përfitojnë në rasti që të bëjë thirrje të gjithë qytetarëve, sidomos prindve, që ju besojnë fëmijëve mjetet, ata të cilët janë bajisur pa drejtimi. Ndryshimet e fundit të kodit penal janë shpërsuar në rastet e drejtimit të një mjeti pa pajisur me letërtimi ose gjatë ndikimit të lëndë narkotike, është bërë dërën 3 vjetë burë. Kontrollet e shpeshta për kushtimit dhe profesionalizmi uniformave blu ka bërë që rrugët e qarku të Fierit të jenë më të sigurta dhe numri aksidenteve të jetë në rënje.